A e dini se Edi Rama është një nga liderët më të gjatë në botë? Kryeministri shqiptar qëndron mbi 2 metra i gjatë. Në qarqe politike, ai është gjithmonë lehtësisht i dallueshëm. Gjatësia e tij shpesh ka bërë lajm në media ndërkombëtare. Po, ka një avantazh në takimet me liderët e tjerë botërorë. Ai shpesh duket i veçantë në fotografitë grupore. Por si e ndihmon kjo gjatësi në karrierën e tij politike? A e bën më të fuqishëm apo vetëm më të dallueshëm? Një gjë është e sigurt, Edi Rama nuk kalon pa u vënë re. Po ju çfarë mendoni, a ndikon gjatësia në suksesin politik? Na shkruani përgjigjet tuaja në komente. Për më shumë fakte interesante, mos harroni të bëni subscribe.